30 ishin në ditën botërore të personave me aftësi të kufizuar. Sejmir Beqiri, kryetari i shoqatës së personave para dhe tetraplegjik bën të ditur se në Shkodër janë mbi 400 persona, të cilët vuajnë nga kjo pafësi fizike, të cilët përballen me probleme të shumta, sa i takon infrastrukturës rrugore dhe mungesës së rampave. Mu më intereson pjesa infrastrukturë. Po kanë infrastrukturën, as mund bëjmë asgjë tjetër. Gjërat marrën me rrallë. Nuk mund të kalojmë diçka krejt tjetër, po pas ata shoqërinë e përshtatshme për ta. Sepse një person mund të shumë me kryer nevojë veten diçka të veten edhe nuk ka akoma një mrand edhe nuk tingullon burr kjo pjesa apo në man ma merr ti momentin nuk ka. Kryetari Sejmir Beqiri thotë se mungesa rampave vjet edhe në disa shkolla të qytetit. Na janë aty evidentu në bashkëpunim me bashkinë sepse shkolla të përkohasin bashkisë edhe ato na kanë vuj fora fati që ato janë të punu për këtë pjesë për mi zbatu për mi vu rampat në çdo shkollë do të jenë rampat e nuk janë dëmë këtu do të jenë gjithkohë, sepse tanë fëmijët kanë drejtën e vetë me shkuar në shkollë. Ai kërkon edhe rritje të pensioneve që përfitojnë personat me aftësi të kufizuar, pasi nuk mjaftojnë as për përballimin e shpenzimeve bazë, ndërsa tregon edhe disa aspekte në të cilat penalizohen kjo kategori. Duhet rritje të amsidetja, sepse nuk kashtë për këto lloj persona, shëdi nuk kashtë një, shëdi pse gjithkush ka specifikat e veta, kanë gjanët e veta, alla to kanë drejt dhe me thonë shumë gjanët që janë shumë të malë, sepse adin duhet me kenë pjesa, adin të ata kanë dhejtë me shku i kinema, me shku një teater, me shku dikun të citon, adin një kafe, i drejk, një alë, diska. Pa flasim gjithmonë për gjona të thjeshtë, nuk e në të full për gjona që ma rritë maksimum. Gjithmonë nisim prej të stajsa parë, në të kushkojmë dhe atë ku duhet. Her pas here, kryetari Sejmir Beqiri ka kërkuar angazhimin e institucioneve për respektimin e të drejtave të personave me aftësi të kufizuar në Shkodër, pas njasë një nga problematikat që shqetësojnë këtë kategori nuk kanë marrë zgjidhje prej vitesh.